Edhe dalim bëjmë Agaj, xhiro na jashtë. gjeni një top tjetër se do ta ruaj poshtë jastikut. Ruaj çik mas A, dite. do të thënë, është bërë krevati, është nivelula. Nëse ka mundësi. S'ke fut poshtë krevatit. Lopata, topa. A gati vetëm Akullore. sille se e fusim. Kemi Fruta. krevatin e Blerinës tani e Shishe kemi vene, bosh. po. Pa më sistemoj unë topin por ta Jam më dal aty ke e Ta shohim krevati me dy aty topin se tjetër tën, po. ku ka qenë Henry, se ai kondicioneri na myti. Ke të ndrum që qoftë. A të bje ty kondicioneri aty ku jeti? Ja, Aty Ti jeni duke ndru krevat. myt kondicioneri. janë... Se tash i s'rrihet pa kondicioner. Ose në qëse do hajde të imi, s'ka gjë ta ndrojmë. Do me dalë ti aty më tonë. Qofse do me dalë. Do me dalë ti ke unë. Ti dil të imi. Vetëm halli kondicionerit tash. Se kështu jam rregull, po. Do të vi ty pastaj. Hajde më po deshe ke dhoma jonë se ka gjithë do krevate bosh. Je rahat fare, ke ajër. Ndaç dil ti aty ku ka qenë Henry, dalo E ku ka jeti. pa shaka. Po deshe. Pa si- Si dush, vendose vetë na thu. I soj është. Si të menosh ti? Aty mungon një person. Ku? Ku aty? Ku afër Mozës. Ku është ai person? Mungon Indri. Le, rahat. Indri ishte aty, po iku mrena. Ja, ku është aty mrapa. Mungon një. Dishme si atashohet Dhe ai në qefë person. nga krah tjetër. Është me Sonin. Kostana, Kostana. Është me Sonin. I thash unë. Çfarë ata bëj pyetje thash sinqerisht. Kujt? Kostanës. Kaq shumë i thash unë të pëlqej, vdes ma bësh protagoniste, dalësh para kamerave. Po normal, tham pa punë kam marrë. Po ti i thash unë, pas Ke nuk për ke shkon, numrin ti që bën. As nuk të pëlqej, po bona dhe me për atë zot, më më bona dhe. Bëm numrin e parë, ne? Do të thënë provën. Doli e di çfarë do të thosh direkt. Doli pa e fol. saktë, do të thënë ke e Po, dyta aty- ndërhy të ke batutat e gjithë dhe Me ne u 7000 boj çik xhiro. si Me 7000 u boj çik xhiro. si lëmsh. Se ne e ulëm me çik kakofonin ke e dyta. Ne e kishim myll ke. Rregullum, po pra. Po aty Ke e dyta hyni pa në atë moment Ore. ka fut super xhiron. O çfarë? Zente ne atë kamerën përballë me kaptin. As as Visja, as unë, as Indri, as Zhaku, s'duke mrapa bona dhe. Edhe e zyti kështu. Ishte frikshme. Maron, ajo vdes fare dali para kamerave. Protagonizmi i gjallë. Unë ndonjëherë jam të kalu po shtëpi e shoh të fol me kamerat. Po vjen për të folë të flas Po, me jep kamerën lajme, ditë e natë, s'është puna është program të bëj lajme. gjë mos. Po mirë më mirë jam dakord se gjithë dalim e flasim, po unë s'ri gjithë ditën Jo, ka para in, ky kamerës. numri për shembull ishte Kishte nevojë. e, E e tepërt. dëmton numrin. Do Se të gjithë, jo vetëm Qofse këto e kanë kuptu për shembull, ju e keni kuptu si ka pasi çik kakofoni, e keni ul ke e dyta. Ne e kishim Bravo. rregull të parën e ne Tham, okay. s'tham gjë, kështu do e Sa më majmë. okay. Ndërkohë që ndodhi aty për aty. Ti ishe pa, ti ishe mrapa, po i Pa. pickim kështu nga mrapa. Ha? Nuk- S'ki ishte i në çfarë pickim që me reduktu gjë. Jo, ishte Visi përpara. duhet thoshte Pra, ta ti lëm bëshe i fare, pickim. ta kthejmë. Jo, unë duhet thosha i moment thash ta lem ta presim edhe ta vazhdojshim dhe i herë, po hajt më iku, se profesionale kur je mësu tu Të e xhiroj që do të e xhiru thu mos ta prish kot truni se aty mund ta prishësh. Normal. Instinktive. Jam gazetar. Hajde, fol, fol, po më qini, po fol. po. Jam gazetar, e tha. Më vjen shumë keq për ty. Mirë, shumë mirë. Shyqyr. Zbota. Robi ka i parë. Aha. Robi. Aha. Ka i Aha. parë. Avo ka i Lage parë. fare. Dhe këtu edhe. I thash, Hajde, çe më bë. iku edhe. Iku i mopet. Edhe aty po e diskutoshim se faktikisht na la mu me Romirin me e bo si thush gjithën, me fol gjithë, po me e drejtu, Me thonë si me të lanë ty me qenë kërcim, se ashtu i bi. Edhe bëm diçka me Indrin, gjithë ranë dakord, jo thote ta bëjmë ne kështu, gjojna që s'u kuptohesh. Jo, jo, për Kostanin. Se Zhaku ishte prapë në rregull. Ishte okay. Tash Lale, po është komplet koncept tjetër. Ha, E di atë pra ne i ka ka gaj, dhe me i thonë. Qava unë tubë, Se më duket ka kap tubin lirë. lirë. Një më duket pa e kena kap. Ka dalë Po, ujë shkoni aty, o, lajni po, po, pjatat aty ka ajo Po, gropa aty. po, po. Amon. jo pjatat i kena maru. Ah, okay. Janë bo Kush tha, tjera. janë bo tjera. U bon tjera prapë. Kush i ka pjatat? Do keni lënë një pjatë ju aty pa mbija, ja, ka çelë, çel Po pjata qa, tjera. mendoni që ka qenë depozita deri tani? Po, më shumë mundësi. Mundet. Jo depozita, ishte një tub i zi që u qa. E, u Jo, lodha jo, me këto pjata, tani kam la kemi 4 pas herë ujë. pjata sot. Deri tani. Taksira deri... Ka qenë depozita. Oh, Deri që ka tonë. shumë. Të shumë thonë deri nesër. Deri Rrova tonë. që o prajmi. Tjetër. Po aty ka jam rroklla i futi? Kela Po, gjysën aty e gjysën me dorë, ç'a do bëj? Që të lanë shpejt. S'ke që bërë, shumë janë bërë. Se kanë qenë dhe këto. Imagjino kur kemi qenë 21, I ka qëllu edhe e prajmit këtyne, i ka qëllu edhe kjo tjetra e festës Po, dje. di vujt aty i laç parë pjatat e E di. kësaj. Ishte ngri shërbeti në pjata. A ne duhet lejnë ujë edhe. Su qote kush me i marrë, unë se mersha vesh, unë veç ku i pash sot në gjë thash, aha. Sepse ka raste që edhe i marrin vetë. Se kena ditë, po i morëm. pastaj. Ja, këto janë, për këto gjëna unë mbledhur. Jo, unë për shumë e bëj pjatën time, lash pja le aty. Që mos vozh apo Pak të sa me shpla, mos nisje. Po, pra, sa me Jetë- shpla Jetë e është- kollajshme. A shu kena thonë që ditën e parë? S'po e kapim një atë shansë, po e kina i ditë. Ta bëjmë gjithë. Po flisim që pari për Blerinën, goditje kështu. Kujt ja priste menja. Pas mos më priste mirë. Më më shkon të mirë, më Edhe thonë. sa ishte relaksuar shkreta. Se ka qenë, a ka qenë më i preferumi, Me të tjerë. apo me ma pak? Ka qenë më i preferumi, do më kush Ishte merr ma Po, shumë, Duket më pak. do më kë doni të shpëtoni dhe ka marrë ma pak, pra ne. Unë e pash atë, unë atë Pra ne nuk o llogarit. Po ka qenë edhe herë të tjera ashtu. Jo, po më vjen keq se Po sa vjen u, moment që- sa u relaksu se Po pra, e ka vjen e ka edhe njerëz të tjerë këtu që janë të edhe filloi papërfshirë. ja, Shumë dakord. ishte komplet. Prandaj po them që ishte papritur për ne. Sa filloi të u çel të dalë zot E. vetë. Lerina është në plazh tani. Po për qefi. Lerina them është në plazh, po po për qefi tani. E ne i qajmë hallin. Jo, ma për, për këtë formatin, këtë për lojën, se për t'i qa hallin në shtëpi vesh kanë Qit gjithë. aty ke banjo, e, fakire. Nisa, aty ke linjën deri me lutë. Mos mos lëviz topi. Dora para aty. Jo, e kam e kam shkurtër. Zhanë, vëstanë të agajë. Kostanë mbase po tregon në një linjë jetë, sepse ka radhë një jetë. Jo, ka radhë Romiri, harrova. S'ka E tregu gjo? E tregu gjo? Ku flas më të? Sa kështu si... Si ngjyrë. Kapi, e? Si e kanë qetësuar Jam se si dolëm. ngjyrë. A? I ke provu një herë? Janë kështu si ma bright, ma ndriçume. Shnet. Pse më duken? Këtë janë mos më duhen. Bezdisin ty. I du kafe pak, domethënë të, të zbusin këtë Po. tonet e bezhës. E ke ngjyra e lezetshme që nga. E shi si shkon me break të agaj. E me ti lëre tani, pse ja i mëshoni kaq shumë se kuptoj. Po mi mi mirë, Ah, mimi. Sa më për shumë, vete e aq ka, më se për keq. ne. Se- se- Shqyqyr e kuptova. Kom, Jo, unë e që javën kuptoj për parë. njerëz caktuar. Ti je, e më kupton mua kaq sa ta kuptosh këtë që po them unë. Po gjithë ashtu duhet lënë. Jo. Po. Jo. Jemi i pikë. E, Dhe të ekspozohen, i ekspozohen dhe aq. Po pra? Ma shumë as ne duket sikur ke Po varet. note. Varet, varet. Edhe ajo është. Hmm? Edhe ajo është. Po prandaj pa po them. Analizat janë gjithmonë të thella Më tha mua dhe impostuese. nxjerrin Për i shurë për. Ua, ashtu. Atë që ke, ke ti. Atë mbaj. Ire. Ire tani.